Qytetarëve të kategorisë së veçantë që nga sot do t'u lehtësohet çasja në shërbimet shëndetësore, sepse sot Ministria e Shëndetësisë dhe Post Telekom i Kosovës nënshkruan marrëveshje bashkëpunimi për lehtësimin e shërbimeve shëndetësore dhe krijimin e shërbimeve më të volitshme për kategoritë e veçanta të qytetarëve. Drejtori i Postës së Kosovës, Seidi Hoxha, përmendi përparësitë në shkrimit të kësaj marrëveshjeje për qytetarët. Unë mendoj që marrëveshja me Postën e Kosovës ka shumë avantazhe për qytetarët e Republikës së Kosovës, sepse do t'ju mundson të gjithë qytetarëve pagesat më të lira në vend, çmimin për transaksion më të ulët. Gjithashtu në këtë marrëveshje është përfshirë që edhe në emër të familjes, për shembull, për 5 anëtar familje, pagesat të kryen me një transaksion, jo për çdo transaksion të merret provizion, por edhe në emër të familjes, nëse ne qytet ne krye familjare bën pagesën, atëherë për numër të caktuar pagesa do të jetë vetëm një shumë simbolike deri në 0.50 cent. Ndërsa ushtruesi i detyrës së kryeshefit ekzekutiv të Agjencisë së Financimit Shëndetësor Arsim Çavdarbasha tha për Tribuna Channel se është parë mjaft i arsyeshëm bashkëpunimi me Postën për shkak të numrit të madh të njësive operative. E kemi pa shumë të arsyeshme, domethënë bashkëpunimi me Postën për shkak të numrit të madh të njësive operative, për shkak të përhapjes gjeografike, për shkak të punës pas orarit, punës gjatë vikendeve dhe mbi të gjitha për shkak të kostos se ullet, se në marveshje është specifikuar që gjithë transakcion do të deri në 10 euro do të paguat vetëm 0.50 cent. Këto shërbime Posta do t'i ofrojë për qytetarët e kategorisë së veçantë në bazë të vendimit të qeverisë së Kosovës për fillimin e mbledhjes së premiumit për ligjin e sigurimeve shëndetësore që nga janari i vitit 2017.